Jo, baltosja viktimave është jo në funksion të nëzirjes të imajit të ati që ka unë vërjetën mm -hmm. por në funksion alibis të alibis të vetë policisë. Po pra, katër alibi kishë rënditur ti në, në shkrymin. Pra, katër variante u shpërndan për gjatë ditës. Po, dhe këto janë variante që shpërndau policia, por ne kemi dhe një loj variante dytë, mm -hmm. që zakonisht del o në report të vë ose ke shqiptarja.com. Që ti i quan? Që thonë burime nga këto tonat, po që ata nëzorën dhe atët parin që Klodian Rasha kishte armë. Dhe unë gjithmonë kur duhet shofë si gënjen policia, hapë shqiptarja.com. Dhe aty gjenë gjithë që do të thotë... Jo, pëse e quan? E quan media, po, media që mbështetë qeverinë? Janë oshar, disa media që, që i përhapin këto, se ti po të shikosh, sot policia ka vetëm një dy gafa zyrtare të tjerën e tjetërën e ka përmojnë e ka të madhe, media. e ka ngritur për mes informacionit of që kalon në nënrogozë, në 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 si të thuash. Po, qëfar janë gjërat që pam? Ne akoma nuk dimë, është fajtore policia, apo jo për vrasje. Nuk ka, vrasje, ka një munges transparentë, Nuk këshën hapur edhe kamerat e. Por fakti që policia e er rëpasere detyrohet të dezinformojë apo të gjinjej, duke unisur dhe nga rastet e më pashme, më pashme pa. na bënd ngrim për këtë Dhe këtu u hap ideja që uh, ka vajtur gjallë në spital. Deri foli spitali... Deri sa foli spitali, spitali traumës dhe tha të kundër tënë, po. U hapi ideja që ka vdek nga epilepsia. Pas ta tha që ka, ka përdir drogë. Pra ka disa e ka futur qesën e dhe se si e futë qesën e drogës. njëri mund të të gjatë kohës I është dhe në koha 200 metra tiki me vrapë, po e flakte, më nuk e pustin stomak. Dëmë, ka shumë gjëra që nuk përputhen, dhe për këtë duhet të jemi të kujdeshëm për të parë që kemi të bëjmë me një vdekje naturale, apo kemi të bëjmë me i krim policor i cili potentohet të, të përshet.